Kam kënaqësin që të mirëpres në klubin e mëngjesit për herë të parë edhe për kthyesin Ilir Baçi. Miqdashur, ju gjithmonë keni edhe një profesion tjetër, njerëzit që përkthejnë zakonisht. Sa merren vetëm me këtë punë, po sa merren edhe me desha të pyesë, nuk e di, a merresh me diçka tjetër? Por po, merrem me përkthim. Me përkthim. Okej, shkruaj. Jo, po në fakt që ta sqarojmë, nuk merrem me përkthim artistik, po të ishte për çefin tim do merresha me përkthim artistik. Mm-hmm. Por punon si përkthyes. Por jam përkthyes në anglisht e thon conference interpreter, në shqip është përkthyes verbal, që ta. E kuptoj. Në real time, siç e thon në anglisht. Po, po, pra ti në konferencë pa përshtatshme radiofonike. Jo, është shkëlqyer. Është shumë e mirë. Do të thotë që duhet të jesh njohës i mirë i gjuhës edhe të përkthesh menjëherë, të mendosh njëkohësisht ndërkohë që dëgjon edhe tjetrin. Për përkthyesin verbal, po. Ky libër nga Steven Chbosky, miqdashur, sapo zhbotuar në gjuhën shqipe, Ne jemi pafundësi, Ilir Baçi na ka sjell me shumë dashuri dhe unë e kam ftuar sot në emision në mënyrë që të na flasë pak për të, sepse ky është një libër i rëndësishëm, nuk është, me të vërtetë e kam, nuk është një libër i zakonshëm, por diçka, siç më thoshte Iliri pak më parë, që ka filluar të futet në kurrikulat e letërsisë në gjimnazet amerikane, po, për shkak të përmbajtjes vetë, sepse po kthehet mbas sapo 13 vjet që ka dalë në një klasik. Në vitin 1999. Na tregon pak për këtë libër, Ilir. Po tregoj një herë se si ka lindur libri në original. Okay. Në original titulli i librit është The Perks of Being a Wallflower. Mm-hmm. Që nëse do donin ta përkthenim në shqip, përafërsisht është të mirat e të mbeturit në hije ose të mirat e të mbeturit më njan. Më njan. Mm-hmm. Në shqip nuk mund të vinte kështu, mbas një faktikisht kemi bërë një research në Facebook bashkë mm-hmm. me botusën për të parë cili titull mund të ishte i përshtatshëm. Sondazh në një farë mënyrë, po, testim. Mm-hmm. Një testim dhe u vendos për këtë titull, nuk e di a është i mirë apo i keq, unë nuk i gjykoj dot titujt. Përkthyesi nuk mund të gjykoj dot. Ama ti ke përdorur, një varg nga libri, ti ke marr një, po, një citat është një batut e librit faktikisht. Dhe në atë çast të betohem, ne ishim pafundësi. Thot njëri nga personazhet ose thot personazhi kryesor, Charlie. Kështu që ti e shkëputa këtë dhe ngritën në titull. Siç po tregoja, libri i erdhi si një ide fillestare autorit Steven Chbosky kur ai po përjetonte një ndarje shumë të vështirë. Po ndaj nga e dashurët, cilën e kishte pasur disa vjet, mm-hmm. dhe ai u ndje shumë keq. Dhe në atë moment ai u ndodh përpara merakut, pyetjes, si ka mundësi që njerëzve të mirë u ndodhin kaq shumë gjëra të këqija, ose më saktë si ka mundësi që njerëzit e mirë u lejojnë të tjerëve të bëjnë gjëra kaq të këqija. Kështu e mendoi ai atëherë. Mm-hmm. Ul e filloi në formë, do të thonë, hodhi disa ide dhe letra e parë thot me çka kam parë në intervistë, i ka ardhur brenda një seance shkrimi, domethënë e ka shkruar brenda një ore, sepse libri është shkruar në formë letrash. Mm-hmm. Dhe pastaj për pak muaj e shkruajti të gjithë. Atëherë, na ndihmo pak që të futemi brenda librit, në si formohet libri dhe kush është personazhi kryesor. Libri është i formës epistolare, quhet në letërsi, domethënë libër i shkruar në formë letrash. Si Aziz Nesini, fëmijët e sotëm etj. Po, një libër tjetër që më vjen mua në mend është nga Maria Vargas Llosa, që letra një shkrimtari të ri. Është një natyrë tjetër, po. Kujtua tani. Ndodh kjo, po. Po, jo shpesh, ndodh, se është me stil i vështirë. Murakami është sa i thjesht në dukje, është shumë i vështirë në realizim. Unë e kam hasur këtë vështirësi gjatë përkthimit, sepse është shumë i thjesht. Për ta lexuar është shumë i thjesht, por pikërisht kjo thjeshtësi që ta vështirëson shkrimin. Besoj në original, në anglisht, por edhe në versionet e përkthyera. Pra është kjo seri letrash, të cilat personazhi kryesor, Charlie, fillon të shkruaj një natë përpara se të filloj shkollën e mesme, vitin e parë shkollës mesme në Amerikë, sepse ngjarja filloi në Amerikë. Mm-hmm. Dhe gjatë gjithë vitit të parë, pra nga 15 vjeç deri në 16 vjeç, kur ai mbush 16 vjeç, ai shkruan këtë varg letrash, një të panjohuri, ku i tregon për gjithçka që i ka ndodhur në vitin e parë shkollës mesme, gjithçka që mund të ndodhë një adoleshenti gjatë adoleshencës vet, ose thuajse gjithçka. Do të thotë që ne i shohim këto gjëra me sytë e një adoleshenti që po i përriton vet. Është shumë e rëndësishme. Dhe çfarë ndodh? Çfarë ndodh aty në vitin e parë? Me çfarë takohet ai në vitin e parë shkollës mesme? Se e di këtu janë një seri gjërash që bëjnë të libër të rëndësishëm. Ja se kemi këtu në skedën e librit, ne jemi pafundësisht historia e Charlie, thotë djaloshi 14-15 vjeçar në vitet 90, introitur, introvert, shumë i zgjuar për moshën që ka, e megjithatë ai mbetet në hije më njan nga shoqëria. Subjekti dhe historia zhvillohen në formë epistolare, siç na thonit, dhe janë përballja e tij me drogën, me dhunën, me marginalizimin bashkëudhëtar, do të jenë muzika, libra dhe kinema. Ajo është çik gjuhë e vështirë për ta thënë më marginalizuar vonë. Më thjesht është që këtu ai një shok të mrekullueshëm.
që kanë problemet e tyre, kanë probleme shumë të dhata, sigurisht, po për këtë janë shokët më të mirë në botë, thotë ky, kështu thotë, se për shokët e tij, shokët e gjimnazit. Shokët e gjimnazit nuk janë të njëjtës mosh, janë ata janë maturant, janë 18 vjeç, është për shembull një vëllai dhe një motër me nën e babë të ndryshëm, realisht amerikan. Semi dhe Patriku, janë pastaj një shok i këtyre, pastaj janë edhe dy vajza të tjera, këto përgatisin edhe një tip reviste, nuk e di se si kan, nuk e di a ka sot në shkollat tona apo jo, tip reviste letrare për për shkollën e kështu. Pra, një këto, një dashurin, bie në dashuri, edhe është ai versioni klasik që bie në dashuri me një vajzë, por faktikisht lidhet me një vajzë tjetër. Po, më shajë gjëra të moshës. Tamam. Fillon drogën. A, fillon drogën, po mirë, okay. Fillon cigaren, ndahet nga shokët, bashkohet me shokët. Pra, merr fillon dal nga dal të marrë pjesë në jetë. E kuptoj, por këta janë të gjitha ato simptomat e moshës, kam përshtypjen unë. Po. Tani, më thuaj, kujt i drejtohet ky libër? Për cilin do të ishte mirë, sepse nëse ky është një libër që na fut në botën e gjimnazistëve të sotëm, dhe unë mendoj që bota e gjimnazistëve amerikan 10 vjet më parë praktikisht ka ardhur dhe është bërë bota e gjimnazistëve tan sot. Që një gjimnazist në Tiranë sigurisht bie në dashuri, në gjimnaz sigurisht mund të gjej drogë, si këta mund të gjej shok të qinj, shok të mirë, pra po, ky realitet. Po, kudo, është edhe në Shqipëri dhe po, gjithandej. Do të them që nuk është aq i shkëputur nga ne. Fare, nuk është fare i shkëputur nga ne, bile s'ka një përngjasim të dy fisht. Ngjarjet e romanit zhvillojnë në vitin 91-92. Ka qenë fundi adoleshencës time dhe i një brezi, do të them, të bashkëmoshatarëve të mi. Dhe aty ka shumë gjëra tek cilat unë gjej veten me përjashtim të drogës, faktikisht sepse unë në Shqipëri nuk kam pasur, nuk kam pasur si faktikisht. Me përjashtim të bollokut material, se për shkak aty flitet jo shkuam me makinë, jo po kishim kështu, jo bëma kështu, ne nuk kishim.